Ja, prit një pak, prit. Qetësi, lutem. Kam nevoj me repliku, me Bekim Haxhiu, se i kuptim që kur është arrestu për korrupsion, në burg i ka orë keqja, ka qu një pisë në stacion policisë Pasha Besën, të lypë bare me i akreditu universitetet publike, prandaj kam replik me Bekimin, që ta ka pru pisë në stacion policisë dhe të kanë gjithë për burgut. Për korrupsion. Pra ta shkruptoj me ty, është komunikoj. Bekimi ka faj që ta ka pru pisë në kanë gjithë për burgut për korrupsion, dhe me Bekimin kam punë. Në ndëruara ministre, kam një replik jo për një këshill për ty. Nga ato që ndëgjova, sincerisht nga ato që ndëgjova në prezentimin e ministres për termocentralet B2 dhe O5 nuk qëndrojnë, për në mashtronë ose për votës me në mashtru prapë, sepse remontet janë jo ashtu që ishtu të dhe mos prit një që B2 O5 silëshohët, sepse ka dështu renovimi i kaldojës dhe bili kryetari kuvendit të i ka asko O5-she, kër i para lajmërojësha, asko drejtore të i ka. Pra nuk pritni, mos pritni O5-in, sepse ka dështu. Kompania dyre drejtore vë të rejqë, kër ja përmenëm në këtu, edhe më duke që një metod pa dyre drejtore, mos e pritni ato. B2-shi, është jo në remon, është duke uër vatur teknikisht mi vendos plakat e lidhjet shkurta në tërmëcentral për me këthyt kapacitetet që ja keni humbë ju, dhe keni pagu ekspert, ka 12.000 euro ditën, ndësha sot, po atu në atë vend po pagu një ekspert tjetër tjashtëm, nuk ja përmen një amnin për hirtë relacioneve kolegiale, mitësore, politike, 1.770 euro ditën e ka eksperti jashtëm,